të jemi duke ngjitur marrën e korabit. Kemi filluar nga fshati Radomir. Deri këtu na ka bërë 4 ore 54 minuta. Këtu është qafa ku ndahet kufiri, pjesa kthyese e Maqedonisë. Kurse ne tani do vazhdojmë kreshtën për të ngjitur marrën e korabit, cila është 2751 metra. Marrë më e lartë në Shqipëri. Koha që nga fatënstive fare, pak erë, po është mëse normale. Shikoni që pa me prallë që është.